Nevzat, iki kësoj pune, tregon fund që ki një pik morali. Si mik ta them, pa kurfar interesi, se qenë. A për ki qeni që shumë rregaditu? A për e shini? Se gjinin e këti, unë e kam kontrol. Jo qentë e Mickovskit dhe klyshat e Mickovskit. Prej ma të madhe Xhevdet Hajredin Udbashit, e deri te ma i vogli, keni kujdes me xhematin e imamit shqiptar. Se xhemati i imamit shqiptar është në rrugën e ilahit, në rrugën e vërtetë, që nuk keqpërdor të drejtën edhe të kundërshtarëve tonë. Dhe nuk keqpërdormi asnjë slogan, asnjë emër për interesa tona personale. Kështu që ju përshëndes, besoj që ka qenë interneti i mirë. Unë ju përshëndes imami i shqiptarëve, gjithë shqiptarët e shqiptarisë sonë si fe. Kurse ki me gjindin musliman i përshëndet të gjithë qentë dhe klyshat e Mickovskit. Ju përshëndes nga Shkupi.